Dhe do birim, megjithatë unë kam një fjalë kur të kthehem te Zoti dhe maj shpresë që me këtë fjalë Zoti i Madh Xhelle Xhelalu më fali, kush është? La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Allahu është një dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Zotit. Shpëtimi i njeriut është në njohshmërinë e të Madhit Zot Xhelle Xhelalu. Kur njeriu e beson të Madhin Zot, e beson njohshmërinë Allahut subhanahu xhelle xhelalu. Shpëtimi është te la ilaha illallah, që të besosh Allahun një, që nuk ka Zot përpos Allahut subhanahu xhelle xhelalu. Fjala la ilaha illallah peshon më shumë se çka ka kjo dynja dhe krejt çka ka krijesat me këtë dynja dhe çka ka të krijuar Allahu subhanahu xhelle xhelalu. Fjala la ilaha illallah peshon më shumë. Fjala la ilaha illallah është çelësi i xhenetit. Fjala la ilaha illallah është fjala më e mirë dhe më e dashme te Allahu subhanahu xhelle xhelalu. Ma të fjalë, subhanallah, po të tregoj një histori shkurt që mos ju lodhi ma tepër. Ka pas 10 burra në kohën e profetit alayhi salatu wassalam. Kanë qenë 10 burra, 10 sahab, flas me plot gojën burra, sepse vërtet kanë qenë burra. Burra të cilët kanë ndryshuar historinë, burra të cilët kanë lënë shenja të mira me këtë dynja. Dhe janë përgëzuar me xhenet 10 shokët e profetit alayhi salatu wassalam, i cili profeti alayhi salatu wassalam ka thënë Abu Bekrin xhenet radhiyallahu anhu, Omerin xhennet radhiyallahu anhu, Uthmanin xhennet radhiyallahu anhu, Aliun xhennet radhiyallahu anhu, edhe kështu me radhë. Një prej 10 këtyre sahabëve ka qenë Omer radhiyallahu anhu. Imagjino, Allahu subhanahu xhelle xhelalu të lajmëroj sa je i gjallë në tokë që ti do jesh i xhenetit. Normal që do relaksohesh, do gëzohesh. Ama ta kanë qenë sinqert në vepra, e kanë besu Zotin. Kështu është besimi në Zot. Të besosh Allahun duke dashur Allahun, duke shpresu në rahmetin e Zotit dhe duke pas frikë dënimin e të Madhit Zot. Ky është besimi. Besim që ta dush Allahun, ta shpresosh në faljen të Allahut, në rahmetin e Allahut, mëshirën e Allahut, dhe të besosh që dhe të kesh frikë dënimin e Allahut subhanahu xhelle xhelalu. Kështu kanë jetu. Dhe thuhet e Omer radhiyallahu anhu, një ditëve kur ka dalë të fali namazin dhe është imam, e kanë qelluar me një shpatë me helm. Dhe i ka ratë fikët Omerit radhiyallahu anhu. E kanë marrë dhe kanë çunë shtëpi. Gjakderdhje, shpata ka qenë me helm dhe kjo ka qenë fatale për Omer radhiyallahu anhu. Mirë po, kur ka dalë nga koma ose në gjendjen e të fiktit, fjalën e parë që e ka thënë, imagjinoni fjalën e parë që ka thënë Omer radhiyallahu anhu, ka thënë a u falen njerëzit. Nuk ka thënë kush më vrau, kush më qolloi, kush është ai njeriu, çka u bë me mua. Fjalën e parë që ka thënë Omer radhiyallahu anhu ka qenë a u falen njerëzit. Ka qenë shtrat, gjakderdhje, ka qenë momentet e fundit. Omer radhiyallahu anhu, sa thuhet kur ka hyrë në shtëpi djali vet Abdullahi radhiyallahu anhu, Omer radhiyallahu anhu ka kthy kokën nga muri dhe thuhet ka qajt. Ka qajt dhe i ka thënë djali vet ta ngushëlloi babën e vet. Ka thënë o baba im, ti je për atyre njerëzve që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar me xhennet. Ka thënë o birim, unë kam jetu 3 etapa. Unë kam jetu 3 etapa. Etapën kur nuk isha musliman dhe nëse do kisha vdek në atë kohë do kisha shkuar në xhehenem. Kam jetu, e pranova Islamin dhe kam jetu dhe kam qenë për krah profetit alayhi salatu wassalam. Kam det me profetin alayhi salatu wassalam. Kemi përhap Islamin të dy, kemi luftuar për Islam të dy dhe të kisha vdek në atë kohë do kisha shkuar në xhennet. Dhe thot jam në fazën e tretë tani që nuk është prezent profeti alayhi salatu wassalam dhe nuk e di çka do bëhet dhe din që Allah azza xhelle ka përgëzuar me xhennet.
Megjithatë, shikoni atë modestin, atë frikën që ka pas Omeri radiallahu anhu. Dhe thotë, o biri im, megjithatë unë kam një fjalë kur të kthehem te Zoti dhe maj shpresë që me këtë fjalë Zoti i Madh xhelle xhelalu më fali, kush është? La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Allahu është një dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Zotit. Pra Allahu subhanahu xhelle xhelalu mas gjithë asaj historie që na tregon surën Mesed, na qetson, i qetson besimtarët dhe thot thuni kul huwallahu ahad. Thuni që Zoti është një sepse kjo kam ju besu. Kjo kam ju shpëtu. Dhe thoni Allahu Samad. Allahu Samad, drejtoje në Allahut. Çdo problem, siklet, hall, tërë që kemi këtë dynja, drejtoju Allahut subhane, xhelle xhelal.